Quhem Laura Verria, jam 24 vjeç dhe vim nga qyteti Fierit. Aktualisht banoj në Tiranë, kam mbaruar arsimin e lartë për përkthim dhe interpretim. Përgjithsisht dëgjoj dhe preferoj muzikën R&B, muzikën pop. Arsyeja pse erdha pikërisht tani në The Voice është natyra ime pak mosbesuese, frikrat e mia për të përballur me skenën. Tani që më në fund erdha këtu dhe e mora guximin për të paraqitur, shpresoj shumë që emocionet të ndikojnë për mirë dhe jo negativisht. Laura, të, po të prisnim të katër deri në fund, vetet gjithmonë problemi intonacionit. Intonacioni është baza, themeli, nga ku nisë, si thuash, karriera një këngëtari. Dhe sonë të ti ke patur probleme, luhatit thella në intonacion, me siguri kanë qënë të shkaktuara nga emocioni. Nuk është e thjesht ti është këtu, në këtë skenë, për balë nesh, të dish që po të dëgjojnë mira e mira spektator live. Her tjetër duhet punosh shumë me veten tënde, me qetësin tënde, shpirtërore, në mënyrë që të përqëndrohesh më shumë dhe mos kesh luatje intonacioni, sepse janë tepër të rëndësishme. Faleminderit. Suksesa! Si jeti? Mirë. A mërzit e pak? Pak. Mendoj që ishte një eksperiencë shumë e bukur. Falenderoj për mundësinë. Kush mendon se është mërzitur më shumë në shtëpi? Në fakt se i fejuar janë bajtë, vetëm e thënë drejtën. Motra. Motra është mërzitur më shumë, ëh?